Të mesme dhe çdo mënyrë. Pra është mirë kush është e erë për atë. Shkojmë në atje në pak e nëse në qëndrëm, por dikush e bën. Pra, agjërim ka për shkak të një fitores shumë të madhe. Ç'është kjo fitore? Qëtash, unë inshallah si të kemi kohë të flas pak se si pejgamberët e Allahu xhelalu janë lut për pranim, për ta pranuar Allahu xhelalu. Meleket janë me numër sa që ne nuk e dimë sa o numri i melekëve, është numri i madh. Për mbrojtjen e njerëzive. Çdo njeri ka melek që e mbron. Mos me qenë melekët gabim nuk bëjnë, te melekët gabim nuk ka. Vetëm se ato shkojnë sipas kaderit, caktimit të Allahut, se dikush thotë, po mbasi na rrojnë meleket, pse neve na gjehet kjo? Pse na ndodhet ndonjë problem? E, transmetohet se në Bagdad, Bagdadi që ka lulëzuar, ka prej Bagdadit, Harun Rashidi, ka ra në shpejë, edhe e ka pa njërin të ecë, i ka thonë shko ku të shkuesh, se haraxhi, tatimi do vajë në të. Po udhëheq me dynjo. Po kur janë azdis ato, kur janë largau prej fesë, kur ka zënë të vjen me shkel, edhe kanë një një forcë pagane, një ushtri pagane, edhe i ka, i ka pushtu, Bagdadi. Po e kuptohet, edhe e shoh një njeri e ndjekin njerëzit, shoh të kush është e për kjo, që bën që ka dhe, a ka le që ka që. Kur i da në pi tofës për musliman, i shkëpërdir, i da, Allahu xhelalu i ka çu që Gjyrën e ka që në të nëtë libra që i ka të në të lumë. Që në të libra të muslimanëve që i kanë lënë trashëgim, kanë vetë, mund të kishin vetë 5% të librave, se po të ishin.